Lima. Ma sono soldi. Panna. Una bella. Che ti dice? Papa. Che ti mamma? Gabosca. Da si merma shumë së data. Data merma shumë së të si gjani. Numraj. Sa më dhe janë? 1, 2. Bëj për numërën 2. A vash. Numraj se rote janë? Si të numraj a mirë? Mirë. 1, 2. Bravo, bëjë numërin 3. A vazhë bëjë. Mëjë të njëse lullë, ke? 1, 2, 3, 4. Bëjë numërin 4 aty. Mi. Për do së dhe si ti? Ashtu është numërin 4. Numër e zemrat se janë? 1, 2. A vash. 4, 5. Për numër 5. O bubet, o bubet, ty dis na, ty dis ditë rituhet. Zezë zele, dëru dëru, a Suzanne pu mu punon. Funep Suzanne, pu funep Susidën. Dhe isha ata smësua, qa zura dhe psole mua. Dhe isha qëll, e në të son, të të se zura ta plot. Hapi duar dhe dërus, ma zdaj sa në rus. Pu fëder shonë që të tasë, pu fëder të shonë të minë.